Vendimi i Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës është një lajm i mirë, pasi jo vetëm vlerëson punën e deritanishme të qeverisë, e cila në vetëm 6 muaj ka bërë për çështjen e provave shumë më shumë se ç'është bërë në këto 23 vjet së bashku, por është gjithashtu një lajm i mirë edhe për të gjithë ata qytetarë që në 23 vjet janë endur dyerve të gjykatave në kërkim të së drejtës së tyre. Nëse ky vendim politik i komitetit do të adoptohet dhe nga gjykata, ata do të shohin dritën e shiljes të zgjidhjes përfundimtare të problemit të pronës. Qeveria shqiptare ka depozituar pranë gjykatës së Strasburgut një plan të qartë dhe realist dhe është pikërisht kjo arsye pse për herë të parë në 23 vjet komiteti vendosi dhe gjykata evropiane e drejtë njerëja po vendos ose shpresojmë të vendosë ta mbështesë qeverinë shqiptare dhe planin e saj.